Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot, ju uroj të gjithëve gëzuar festat. Në videon e sotme do të përdor tarot e para shqiptare të vetmet në treg në gjuhën shqipe që vinë bashkë me një libër që ju shpjegon kuptimin për secilën letër dhe si të realizoni vetë një lexim me letrat tarot. Kurse letrat e orakullit gjithashtu vinë me një libër që ju shpjegon si të realizoni një parashikim, një lexim personal, por ju shpjegon edhe kuptimet për secilin gur, secilin kristal, për çfarë mund t'i përdorni dhe lidhjen që kanë me shenjat e zodiakut. Këto dy produkte bashkë me kalendarin hënor për vitin 2024 që ju tregon ciklet e hënës, pra kur është hëna e plot, kur është hëna e re, ritualin e hënës së re, ritualin e hënës së plot dhe si mund t'a përdorni ciklin e hënës për të manifestuar, për të realizuar ëndrat dhe dëshirat tuaja, kur është koha më e mbarë, më e mirë për të marrë një vendim. Këto tre produkte mund t'i porosisni nga website-i im në www.goldentruthtarot.com. Dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës, mund t'i gjeni gjithashtu në etsy.com dhe në amazon.com. Ju falenderoj dhe tani le të kalojmë tek video. Ju uroj të gjithëve një vit sa më të mbarë dhe tani le të fillojmë me parashikimin e muajit janar për shenjën e dashit. Desh në javën e parë të janarit ju shikoj të lodhur, ju shikoj të ngarkuar, shoh që shumë gjëra kanë mbetur pezull nga 2023-shi, nuk keni pasur mundësi që t'i përfundoni për arsye të ndryshme. Disa çështje ndoshta kanë qenë edhe të vështira për t'i përfunduar edhe nga ana emocionale, mund të keni qenë të ngarkuar, keni pritur derisa gjërat të ndoshta të ndryshojnë, të ketë një lloj transformimi për ta marrë si vendim. Ka qenë një vit për disa për jush një vit goxha i rëndësishëm, goxha i fort edhe nga situatat të ndryshme që kanë rrjedhur dhe këtë energji e mbartni tani edhe në janar. Prandaj një nga gjërat kryesore, nëse nuk e keni bërë këtë, do të thoja uluni në javën e parë të janarit dhe mendoni çfarë dua të realizoj në 2024. Bëjani si pyetje vetes, cilat janë prioritetet e mia, gjërat që unë me patjetër duhet i zgjidh gjatë këtij viti. Dhe këto prioritete mund të jenë të ndryshme, mund të kenë të bëjnë me anën tuaj financiare, anën profesionale, mund të kenë të bëjnë me shëndetin, mund të kenë të bëjnë me familjen, me dashurinë, po bëni një listë të gjërave kryesore që doni të realizoni gjatë vitit. Duke filluar nga prioriteti numër 1 e kështu me radhë, për dikë lista mund të jetë me 3 gjëra, për dikë mund të jetë me 10, 15 e më shumë, por sa më konkrete që ta keni, sa më të qartë që ta keni si listë, aq më të organizuar do të jeni edhe vetë, aq më të fokusuar do të jeni edhe vetë. Se shikoj që diçka do të mbyllet në 2024 për ju në një aspekt të jetës tuaj, një cikël do të përfundojë dhe diçka e re do të vi, por nuk ka qenë momenti i duhur. Kur të vi koha, kur të vi momenti, ju do ta ndjeni, do ta dini, okay, kjo ishte e gjitha, duhet të ndodhte në këtë kohë. Se në fakt po kalojmë nga një energji që ka qenë 2023-shi një vit i shtat, një vit shumë spiritual, një vit edhe pasiv, një vit që marrim mësime, por nuk kemi forcën për të bërë ndryshime, tek një vit i 8 në numerologji, siç është 2024, që është një vit shumë i fortë nga ana karmike. E them këtë sepse shoh në javën e dytë të janarit, që për disa prej jush, kjo është një çështje që ka të bëjë me anën tuaj emocionale. Pra dikush që ju ka zhgënjur, dikush që është treguar i pabesë, që ka përfituar nga dashuria, nga dashamirësia juaj, kthehet sërish në jetën tuaj. Ka qenë një çështje e pambyllur, dhe nga njëra anë shoh që pjesa e krenarisë tuaj, e egos tuaj, do të ndihet shumë mirë nga ky rikthim, sepse do të thoni ja, ky person e pa, e provoj, që nuk gjendot si unë, dhe u kthye sërish në jetën time. Kjo do t'ju bëjë të ndjeni mirë, por prapë nuk do arrini që ta kaloni, apo që t'i jepni një mundësi tjetër personit. Ajo çfarë ka ndodhur,
ka qenë kaq e rëndësishme, ka lënë kaq gjurmë tek ju, sa nuk e ktheni dot më situatën në një situatë harmonike siç mund të ketë qenë më përpara. Dhe në lidhje me personin do të tregoheni shumë të kujdesshëm. As do t'i jepni as po, as jo, as jemi, as nuk jemi, as të fal, as nuk të fal. Do doni vetëm të merrni më shumë, të shikoni se çfarë është gati të bëj personi tjetër ndaj jush, se sa ju vetë jepi një lloj konfirmimi. Pra mund të jetë edhe një lloj loje që do të ndodhë në javën e dytë dhe të tretë. Për disa prej jush, kjo mund tjetë edhe një çështje që ka të bëj me një person në aspektin e punës apo të shoqërisë, dikush që ju ka lënë një shije jo të mirë për shkak të sjelljeve të veta, të diçkaje që ka thënë ose që ka bërë. Për shkak të rrethanave, ndoshta nuk keni mundësi që ta shkëpusni fare raportin edhe mos të flisni më, të mbani një distancë. Por do të tregoni mjaft kujdesshëm rreth këtij personi, çfarë thoni, çfarë informacioni jepni, do doni të merrni sa më shumë. Edhe të kuptoni që çfarë interesi ka ky person që u kthye sërish, që po sillet kaq mirë ose që po e ndryshon të gjithë mënyrën e veprimit, ndryshe nga çfarë ka qenë më përpara, në tani që po sillet në këtë formën tjetër. Do doni të shikoni se pse disa gjëra po ndodhin kështu. Dhe java e tretë me asin e shpatave më tregon një javë ku ju shikoj shumë të heshtur. Një javë ku do të merrni, do të përpunoni shumë nga informacioni që do të merrni rreth rrethuj jush, por askujt nuk do t'i thoni pse do bëni këtë gjë apo atë. Thoni duaj që gjërat i realizoj në fshehtësi, në mënyrë që njerëzit të zini në befasi. Okay, nuk doni të jepni shkak dikujt që t'ju paraprinë atë që ju doni të bëni, në atë që ju doni të realizoni. Do të jetë një javë në të cilën njerëzit nga së jashtmi mund t'ju perceptojnë si një person të fshehtë, si një person që mban sekrete, si një person pak konfuz, nuk ju kuptojnë po pse po reagon kështu, po pse s'më foli, po pse ka ndryshuar, po pse po sillet në mënyrë kaq të dashur. Shumë pikpyetje do të lini rreth rrotull jush, po vetë i keni gjërat e qarta, dini se kush është hapi i radhës. Edhe është një formë deri diku edhe likuidimi i karmës për disa prej jush, sepse doni që personi tjetër të provojë ndoshta të njëjtën, t'ja ktheni me të njëjtën monedh, të provoj të njëjtin lloj zhgënjimi, të njëjtin lloj trishtimi që ju keni ndjerë në momentin që ka ndodhur kjo pabesi nga ana e këtij personi. Dhe një nga format për që funksionon është t'i japësh tjetrit t'ja kthesh në një formë kur nuk e pret, pra kur nuk ka një zonë, kur nuk ka një diskutim, kur nuk ka diçka dhe ti thjesht shkëputesh, thjesht largohesh, thjesht ja kthen me të njëjtën formë, pra në mënyrë ndryshon nga sot për nesër. Mund të jetë diçka ndoshta edhe pak toksike në sjellje, por është diçka e merituar, është diçka që personi tjetër e ka merituar, e shikoj, sepse fundi mbyllet pikërisht me letrën e tetës. Ju thash 2024 është viti i 8 dhe kjo është një energji shumë karmike, pra ky person e ka merituar këtë që po bëni. E do të shkëputeni, do të largoheni, nuk shon ndonjë konflikt ose ndonjë hakmarrje të themi që do bëni diçka negative ndaj personit, jo, nga mirë në një komunikim që ju jeni të heshtur, të tërhequr, nuk tregoni shumë, po duket sikur po jepni një shans tek një mbyllje përfundimtare, tek një shkëputje përfundimtare që do të ndodhë, sepse dini, jeni zhgënjur kaq shumë herë dhe ky rikthim do t'ju bindë akoma më shumë që vërtet ndjenjat tuaja kanë ndryshuar, që vërtet situata nuk është më e njëjtë, që vërtet atë pak emocion që mund të kishit, atë pak dëshirë nga ana e egos për të konfirmuar që shiko se unë e kthej këtë person, atë e realizuat, përveç asaj nuk ka mbetur asgjë tjetër. Dhe mendoni që persona më të mirë, mundësi më të mira ju presin diku tjetër. Okay, jo më kod kemi edhe vetëm një kupë që kam betur, e kam lënë këtë qëllimisht për t'ju treguar se dashuria për ju është diku tjetër, plotësimi nga ana shpirtërore është diku tjetër, një shoqëri më e mirë për ju është diku tjetër,
Okay, pra kjo përmbushje emocionale për ju është diku tjetër. Okay, desh, unë uroj gjithë të mirat, një muaj sa më të mbarë. Kjo ishte gjithçka që shikoj për ju për muajin janar. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem të më shpëndajeni edhe me miq dhe familjar të tjerë. Bëni follow dhe subscribe, më ndihmoni vërtet shumë dhe bashkë të dëgjohemi në videot e radhës. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.